Mirë mbrëma të nderuar telespektues, ja ku u takuam përsëri me minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. Tema e emisionit është përsëri rruga e gjatë dhe mundimshme e ishkëndetës së durrësit drejt integrimit, pikërisht këneta dhe sfidat e saj integruese. I ftuari mbrëmjes së sotme është një arsimtar i nderuar i shkollës Dom Nikol Kaçorri në zonën e Kënetës, zoti Fatbar Gjata. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët zoti Gjata në studion ton. Mirë mbrëma dhe mirë shqyrë gjitha, ju falenderoj për ftesën, gjithashtu dhe juve si person. Për temën që kemi zgjedhur. Temën që kemi zgjedhur bashk, është vërtet. Ndoshta do ta dialogojmë bashk gjatë gjithë kohës, them që do jetë njërisi edhe për emisionin. Kam bindjen se mendimet tuaj do të jenë vërtet të vëra, pasi jeni në kontakt me shumë zënës nga shumë zona të Shqipërisë. Atëherë, zoti Gjata, një çerek shekulli që tashmë ky mozaik i jashtëzakonshëm nga çdo skaj i Shqipërisë banon në periferinë e Durrësit. Ku jemi me integrimin? Çfarë kemi arritur deri më tani? E vërtetë ajo që thoni. Unë duke qenë nga vetë nga zona e Durrësit, pra jam nga Shiaku, por gjatë gjithë jetës i punësuar, i shkolluar në qytetin e Durrësit. Duhet bëjë një panoramë pa e zgjatur shumë, duke u kthyer në vitet retrospektiv, pra, duke menduar çfarë ka qenë Kneta dikur. Në rinin e hershme, në moshën 17 vjeçare, 18 vjeçare ne bënim zborin atë fusha. Ato qypet e Aibës janë sot që duken atje, ne vendoseshim dhe gjithmonë në atë imagjinatën e sulmit e merrnim fushën nga ato qypet aty dhe përfundonim në Port Romano. Pra gjithë ato parcela ose ato skalina, ato kanale, ne i kalonim. I mendoj ato fushat mbjellura në ato kohë me sërgum dhe një lloj bari, lolumi thoshim duket në atë kohë, thjesht për të zhdukur atë kripën dhe për të krijuar një lloj humusi tokës për të qenë sa më dobishme. Pas viteve 90 shkone me vinim, kur filluam diçka duke parë, pra vitet 92, 93 më zgabohem, nga një ndërtesë e vogël në ato skalina, po që pak e nga pak filluan të mbushen. Më dha rasti nga vitit 2000, më zgabohem, të thoj me avion dhe nga Bolonja të vinë në Rinas. Në korridorit ajrore, si që kanë avionet, kur i shfrytëzojnë, ullë shumë afër Durrësit. Kam pa diçka fenomenale që kur se isha pa nga ajri, u befasova. Një vendosje, ndoshta instiktive e njerëzve, e pa u dhequr, po një vendosje në atë planimetrin e parcelave, në të dyja anët e parcelave dhe një vendosje shumë e bukur. Ato rrugët, e skalinë në gjani që kushin shtrora nga sipër, të bardha dukeshin nga sipër, dhe shpijat në pamjen e planit, janë shumë të bukura. Mjetë, brënda nuk isha june, jera nga to lagje, të shikosh. Se më dhe rasti, para 5 vjetësh, të jam pjesë e institucionit të arsimit, tek shkolla Dom Nikol Kaçorri. Themi të drejtën fillim. Pra një deja vu, nga rinia juaj. Nga rinia ime, po të futen dhe të rikujtoj atë parcela. Duke menduar, me banorët aty, shiko, këtu ka qenë ky kanali, ose këtu ka qenë kjo parcel, mbajmë bënd që këtu ka qenë njuër betoni që kalonim, dhe me gjithë mend, egzistonin. Ishin të pranishme, por që ato që kishin ndërtuar, ma të regonin, shiko, e ketë të parcela filan, ose e ketë të parcela të tregu i makinave, atë gjithë thoni. Ajo që i kam pasur është një vitalitet njerëzish faktikisht, që i kanë shëndruar. Atë pjesë që me vitu munduam ta bëjmë tokë pjellore, ose ta kthejmë në një zonë ose fush informale, ta kthejmë një fush formale, pra tjetë pjellore. Fakti është që sot këto njerëz, me forcën e tyre, ndoshtë edhe mënyrë instinktive, të pa u hequr, pra nga në një institucion apo nga një po themi formati gatshëm që shikoj se kështu do të bëhet, ato është ndryshuar faktikisht. Është ndryshuar me problematikat të ndryshme që gjatë emisionit dhe mund t'i
diskutojmë bashkë. Atëherë, Zoti Gjata, në zonën e Kënedës jeton një komunitet nga çdo skaj i Shqipërisë. Megjithatë, kemi edhe nga zona e Shqipërisë mesme. Sa integruar është komuniteti nga zona e Shqipërisë mesme në ish Kënedën e Durrësit? Është fakt, në gjithë mendë, sepse ne që i kalojmë, i sitim, si themi, në regjistrat e gjitha arsimit. Emrat e fëmijëve, vendbanimet nga i kanë, pra janë certifikatat që na japin që gjitha. Shikojmë që vinë nga gjitha trevat e Shqipërisë. Ka dhe nga Shqipëria mesme, po nga skaj e Shqipërisë mesme. Mund themi vinë nga rrethinat e Elbasanit. Mund themi që vinë nga Gramshi, themi që vinë nga Librazhdi. Vinë nga zona afër Cërrikut. Kemi nga zona e Paprit, Elbasanit. Kemi nga zona e Peqinit. Është pjesa e sipërme Elbasanit, pra zona Labinotit, që kanë ardhur. Pra kjo është pjesa pothuajse e Shqipërisë mesme. Pastaj pjesa tjetër, ato që kemi afër Tiranës, Durrësit, normalisht nuk kanë lëvizur, lëvizin brenda zonës urbane, jo në rrethinat e qytetit, por aty jetojnë vetëm to komunitete, pra që ju thash, që nga skajet e Shqipërisë mesme. Zotë Gjata, ekziston një mentalitet që pjesë dërmuese e familjeve në Shkënet janë me origjinë nga Veriu. A është e vërtet? Është e pamundur që të jenë gjithë nga Veriu. Si sash më parë, ne i sitim, pra i shikojmë, sepse i shënëm që gjitha dhe generatet e tyre, dhe ka nga zona Korçës. Ka shumë. Pjesa e zonës e kishës katolike. Është zona e Gramshi, si stamë. Juk Lindja. Po themi që në zonat e thella, pra duke ardhur që në kufi me Korçën, kemi, si shtash, zonat e thellët e Elbasanit. Që janë pjesë e Juk Lindjes, ka pjesë në Berati. Pra ka shumë Beratas që jetojnë. Por vendosura në formë komunitetesh, pra kanaru ka marrë njëri tjetrin, duke kur edhe lagjit e tyre, ose mund themi, kështu, por që nuk është e vërtet që janë gjithë nga Veriu. Ata kanë ardhur këtu në kërkim të shpresës, por a kanë gjetur atë shpresën për një jetë më të mirë pas një çerek shekulli? Mund të themi që ka nga ato që kanë gjetur shpresën, ka dhe nga ato që nuk e kanë gjetur. Arsyet mund të jenë nga më të ndryshmet. Mund të jenë sociale, pra në tilla raste mund të fusim punësimin, strehimin, por ajo që është më kryesore nga ato ka nga ato që kanë lënë shtëpia, mund t'i dhënë toka, mund t'i lënë vende shumë begata, që i kanë dhe akoma, i ruajnë dhe i majnë, po ka dhe nga ato që kanë ardhur, kanë kërkuar një jetë akoma më të mirë. Këto të ndara, edhe në nivele, po themi jo klasore, po në nivele e intelektuale. Një pjesë shumë e mirë ato që kanë jetuar në zonat urbane, thasim, qoftë në pjesën e jugut, po edhe në pjesën veriore, po të pasur sa më afër shkolla dhe universitetet, për fëmijët e tyre, janë ofruar më shumë afër, po themi, qendrave të mëdha urbane siç është Durrësi dhe Tirana. Po që ndoshta për momentin edhe mund të jenë pak të zhgënjur. Fëmijët marrin shkollat, marrin universitetet, të gjitha, dhe kjo është një problem, jo vetëm për fëmijët e tyre, është një problem i madh për gjithë rinin sot. Pra, punësimi pas mbarimit të universiteteve. Një pjesë tjetër, flasim gjithmonë në aspektin intelektual, nuk e ka ndoshta ngritjen e lartë, flasim më për prindrit, ngritjen e lartë intelektuale, por që kërkojnë nga fëmijët e tyre, pra mos të keni jetën e tyre, po të keni jetë akoma më të mirë. Pra duke ofruar një shans, mund të themi, më të mirë se vetja e tyre. Qendrat urbane gjithmonë të ofrojnë shanse të tilla. Një fjalë mirë gjithmonë ka qenë afër detit dhe afër mretit. Pra dhe tentativa për të kaluar brigjet e shqiptare për të qenë pjesë e emigracionit, ndoshta edhe i ka shtyrë, që janë më afër pra Durrësit apo edhe Tiranës, pra nuk mund ta anashkalojmë dhe Tiranën, sepse është një metropol i madh pra sot, ku po themi problematikat janë të njëjta. Kjo në lejon që është ajo pjesë që i ka afruar këto qytetarë, që janë sa më afër këtyre zonave. Bardhi, ju jeni arsimtar tek shkolla Dom Nikol Kaçorri dhe sigurisht përmes një filtri profesional përcaktoni edhe nivelin, kapacitetin arsimor të nxënësve, por edhe të baballarëve apo të prindërve të gjyshërve të tyre. Ekziston një
mentalitet i gabuar deri diku në Durrës, krejtësisht i gabuar në opinionin e gjerë publik, se në Kënet ka njerëz të pashkolluar. Ndërkohë që në pak bisedë më parë, dy përfaqësues të shoqatave të nderuara të Shkonetës deklaruan se aty gjejmë nga aviatorët tek inxhinierët bërthamor, gjejmë agronom dhe mjaft intelektual. Që mund të thoni për këtë dhe këtë tru, këtë kapacitet intelektual, apo shpërdërohet në ditët e sotme? Unë do të thoj që ndoshta qytetarët e Durrësit nuk e kanë atë lloj mendimi. Thashë që unë jam rritur, shkolluar, kam punuar, dhe gjithë familja ime, shkolluar dhe punuar në institucionet e qytetit Durrësit, sepse shjaku Durrësit janë shumë afër, është një lagje shjaku sot për Durrësin, dhe qytetarët durrësak nuk është se kanë hapur dyert sot. Dhe po diskutojmë sot për një çaj shekullit që erdhën. Në vitin 1924 në Durrës kanë ardhur shumë nga Kosova. Janë vendosur në rrethinat, në Flak, dihet, dhe sot ata janë shumë të integruar. Në vitin 45 kanë ardhur shumë nga Çamëria. Dhe janë gjithë të integruar. Kemi patur edhe Bosnjë Hercegovina, një vallë. Shiaku ka një lagje shumë të madhe, që i themi barake, me komunitet bosnjak, jashtë masë të integruar, që ndoshta do ishte shumë bukur që televizioni i ujit kishte një emision të tillë, sepse janë njerëz shumë vital. Janë dhe ura komunikimi mes popujve. Ura, kanë një kulturë të jashtëzakonshme, njerëz shumë punëtorë, njerëz shumë arsimdashës, kam shumë lidhje me to. Por i bëhet këtë hyrje që ne nuk duhet të paragjykojmë të që erdhën sot. Fundi e fara janë shqiptarë, si gjithë. Janë pjesë e kulturës tonë. Dhe kësaj kulture të madhe që kemi, që mburremi. Dhe me këtë kulturë që kemi, dhe me këto fe që kemi, ne mburremi. Dhe normalisht, qytetarët e Durrësit gjithmonë duken si indiferent, por jo paragjykues. Asnjëherë nuk kanë qenë paragjykues. Mund të jenë segmente të veçanta që ndoshta mund të paragjykojnë. I kthehemi bisedës që kanë pas dy nga kryetarët e shoqatave, Jeta Erej, mos gabohem, dhe kryetari i shoqatës i ardhur Zoti Muharrem Aga dhe Zoti Nikol Prenga. Po. Në Kënet veprojnë dhe një shoqatë shumë e fuqishme, World Vision, sot për shoqatë humanitare. Të trija këto shoqata kanë punuar shumë për të pasuruar njëra jetën kulturore dhe artistike, tjetra për të arritur ndihmë këto dhe familjeve, kasim gjithmonë për në kushtet sociale. World Vision gjithmonë për t'ja nëndim fëmijëve të shkollës, vetë komunitetit, e tjere tjere, dhe shumë veprimtari që ne i kemi pazet për bashkëta, dhe ato projekte janë realizuar të gjitha 100%, plus e projekte që ne do kemi e të ardhme. Por, aje që është kryesorja, doja thoja që në këte komunitet jetojnë, punojnë, njerëz të profesioneve nga më të ndryshmet. Mund të them, nga inxhiniera, ndërtimi, nga mjek, aviatorka, ka pilot, inxhiniera minjerash, agronom shumë të mirë, inxhiniera pyje shumë të mirë, ne të nxjerrim nga statistikat që marrim në shkollë. Ndoshta raporti intelektualve për frymë është më i lartë se në vetë Durrës, në Durrës. Nuk mund themi që është një raport më i lartë që kanë, sepse e thashë në fillim. Shumë nga këto kanë ardhë për hirë të fëmijëve. Një pjesë tjetër ka ardhë për shkaqe ekonomike, pra për qenë sa më afër zonë urbane për gjithë punë. E thjeshtë, sepse gjithmonë shkaku ekonomike është që afrojnë njërë pra në qenëra urbane. Me gjithë, janë njërës të cilët kanë një brumë shumë të mirë, por që ndoshta në qytetin Durrësit akoma nuk i kanë qenë vetë vetën. Kjo ndoshta mund të jetë ajo pjesa që duket shiko nuk ka nga ato që punojnë në institucionet tona. Unë them po. Qose dhe masi aspekti vetëm shkollën. Mosha mesatare e mësuesve që ne është mbi 40 vjeç. Dhe shumica janë nga të ardhurit. Pa kemi ne nga po themi nga qyteti i Durrësit, Vendalit në Thojza që pasimi jemi të gjithë vendali këtu në Shqipëri. Dhe fakti është që
Edhe unë nuk jam vendali farë, se para 150 vjetës edhe prindit e mi kanë arë, gjyshet e mi kanë arë, si shpun kënë tarë dhe tjerët. Po që me kalimin e kohës, kuptohet që i themi vendet vendali pasaj. Që edhe fëmijët që kanë lindur sot të kneta, që uanë vendali. Dhe normalisht, mas 10 vjetës, 15 vjetës, kur të rritën, ato dhe të ndur sa, kuptohet. Si dhjithë, pra jeta hecën, jeta lëviz, si shtë lëviz jeta, lëvizin dhe institucionet, lëviz dhe vetë infrastruktura, lëvizin shumë jona që besoj do të heci, mirë, unë jam optimist. Bardhe, gjatë një kronike që pas në Kënet, me trupën tonë gjërimin të realizohë një kronikë sociale, më zuri syri, ndërtime spektakolare dhe flamoj të Britanisë madhe, Gjermanisë, Francës, janë flamoj botërori, apo shenjë mirë njohje ndaj emigracionit, apo të rëguzi shpirtit përëndimor të këtyre banorve? Pak më parë thash që kanë ardhë afrë detit, për qenë sa më të gashëm për të kaluar detit. Kjo të rëgonë që janë përëndimor. Por mund të themë edhe këte, ku do ku ka ambasada ka flamuj. Shikojnë flamuj. Mund të themë edhe që janë ambasadore tanë. Ndo është ato që se bëjnë, ato që e kanë për detyrë për të bërë. E bëjnë të njërës. Me punën dhe mundin e tyre. Sëpse, ato mundë që kanë hedhë në ato shpijat e veta, duke ndërtuar i bukur, ato arkitektura shumë të bukra, diku kanë punuar. Kanë punuar, kanë dhënë shembullin, unë njofë shumë nga ato që kanë firma. Unë njofë shumë inxinjerë që sot punojnë dhe kanë ndërtuar në demare qofë në Itali, qofë në Angli, qofë në Gjermani. Pra janë vital. Kjo të regon atë shpirtin, forcën, dëshirën për t'i dhënë vetë vetës, por dhe për t'i lëmbreza. Dhe krasë këture flamurë për gjithmonë shkabët diplenore? Janë gjithmonë, pra flamurë shqiptarë, flamurë anglesë, flamurë gjermanë, flamurë italianë, kam pra dhe francesë, shumë kam pra dhe francesë, shumë i që i kanë anglesë, si duket ati është borimi më i mirë për këtë komunitet, sepse kuta dhe marë njëri tjetërin, duke thiru njëri tjetërin, edhe janë punësuar bashkë, kuptohet që burimi është a i flamurë atje që u shqenë. Por jo thëtë shumë bukërë që flamurë shqiptarë, kuptohet, që të gërë janë patriotë. Mosval janë më integruar në tregun e punës në përëndim, se sa në tregun e punës në dursin urban? Për momentin, më në thoja që i ofronë më shumë tregu i huj, pra tregu i punës në përëndim, është më një ofruar për punët që bëjnë to. Normal, në përzyra nuk punojnë. Kuptohet në ndërtim, sot në ndërtim, kuptohet që Europa dihet që ekstra komunitarët zakonisht i shfrytëzojnë më shumë. Europa ka një popullsi të plakur që nuk ka rinjë. Kuptohet, pra është një popullsi e plakur dhe ndërtim është vështirë. Normalisht aty është interesi jonë për të fituar sa më shumë. Pra, për të kapur atë pjesë, për themi të pjesës ekonomike që intereson më shumë sot, pra për të krijuar një bazë, për të krijuar ato shtëpi, ato themele, ato garde, në qëse dhe themi këshu, që tjerë më stabil nesër për fëmijët e tyre. Dhe them që nesër ato nuk do të kenë nevojë për Europën. Por Bardhe, krahas këtyre vilave spektakolare, ne shohim rrugë të pashtruara dhe një pafundësi problemesh mjedisore. Unë do ta lidhja pak, ndoshta të duket pak paradoks, po do ta lidhja infrastrukturën e Knetës, qoftë ndërtimi i rrugëve, pra infrastruktura e mbidheshme, por edhe atë të nëndheshme, dhe pjesën mjedisore, do ta lidhja me dy aspekte. Aspekti institucional dhe aspekti edukimit. Kur themi aspekti institucional, janë institucionet, ato që ndërtojnë dhe projektojnë. Pra, fillimisht janë projektet, që me vonë venë zbatim dhe mund t'ilën. Nuk mund themi që gjëra bënë në një ditë. Nuk mund diskutojmë që bënë në një ditë. Kur themi është problem institucional dhe edukimi, janë dy pjesë. Pra, është pjesa t'ja lemë pushteteve, meren me këtë punë, dhe pjesa jonë, pra qofë komuniteti, qofë dhe arsimi, që të meren me edukimin e brezave. Do të lidhe bukur me një instrumentist, po po marë si instrument violinën. Që t'jesh një violinist i mirë, nuk do të thotë kesh shumë talent. Kesh vullnet për të punuar. Impostimi, bëhet qenë moshë të vogël. Kur rritet, aj nuk e ka bënë në vendosjen, në urën, ose për në tastje në violinës. Edhe edukimi e këkuj brez, duhet jetë
i dy fisht. Pra, institucion dhe edukim. Impostohet që në këtë mosh, edhe të komunitarët, po jo vetëm me fjalë. Shumë gjëra nuk bëhen vetëm me fjalë. Ka nevojë dhe për, themi, edhe për një ligj. Por ligji gjithmonë t'i ofrohet dhe shërbimi. Pra, ligj, shërbim. Pra, është një problem i ndërthurur komunitetit dhe i edukimit, por edhe mungesës investimeve. Mungesës investimeve. Zoti Gjata, po gjelbërimi, pasi teksa e keni parë nga ajri, kam bindjen se vërtet nga ana estetike, nga ana urbanistike mund të ishte vërtet e këndshme, por nuk ka hapësirë të gjelbërit, që një hapësirë gri, apo jo? Ajo që vlen për të përmendur aty është puna që bën vetë qytetarët. Fusha e dursit dihet që është i fushë në nivelin e detit. Historikisht, para tonë a thonë që bushesh me ujë nga batizës, batizës dhe gjoli dursit dihet ka qenë rreth 2 metra thellësi. Pra, ka një thellësi të tillë. Shikojmë që baçet e tyre, ose ato kopshtijet, janë të mbushura me sentiment. Pra me humus, me dhe, duke marrë nga zona tjera. E kanë ngritur. Duke ngritur, ata kanë filluar të gjelbërojnë ato baçet e tyre. Pra brenda kornizave të baçeve, ose e borëve mund themi, aq o borë sa janë, brenda ato gjelbërojnë. Ky lloj gjelbërimi nuk ndodh jashtë borëve të këtyre. Pra në atë pjesë, që themi është pjesë e shërbimit të përbashkët, rrugët, rrugicat, kanalizimet, aty nuk shikojmë gjelbërim. Si shkollë faktikisht realizuar një projekt së bashku me drejtorinë arsimore dhe ndërmarrjen pyjore, ose të themi ndërmarrjen mjedisore, mbollëm rreth një 120 rrënj, nga këto ishin pishat buta bregdetare dhe manjola, mas gabojmë, bim të cilët i përshtatën shumë mirë kripsisë të togës aty. Mendoj që do të rriten, do të hecin, kjo është një fazë e parë, e cilë u realizua me vetë punën e nxënësve, pra ishin nxënësve vetë iniciatorët që arritën dhe të realizojnë këtë projekt, themi kjo tjetë një dalë ndryshe e parë. Një dalë ndryshe e parë, po një eksperiment. Po një eksperiment, që të shikojmë edhe çfarë rritet, edhe çfarë hecën, sepse thamë që ajo fushë është shumë e kripzuar dhe shumë e vështirë. Megjithatë, kjo është një eksperiment. Themi që do të heci. Zoti Gjata, çfarë është qendra komunitare? Për momentin, shkolla ka marrë përsi për tjeti qendrë komunitare. Sepse në ato hapsira, brenda, kënetës, në thojse, sepse hapsira shumë e madhe, sepse fillon që nga Port Romano dhe mbaron dhe në një shtuva. Kur themi qendrë komunitare, do t'jeti një qendrë edukimi, një qendrë përbashkët, e cila do t'ket një ndërsjellje në të gjitha problemet sociale. Kur them problemet sociale, edukative, në të gjitha projektet që do jenë përbashkëta, do të nënimojnë, sepse janë projektet që ekzistojnë në mjetë shoqatave. Ato janë pjesa ndërlidhëse. Ekziston dhe mundësia, pra shkolla, si qendrë komunitare, e them këtë sepse nuk ka qendrë tjera. Pra nuk mund të jenë vetëm shoqatat. Gjithë kjo knet, gjithë kjo hapsirë, ka nevojë për qendër, një qendër, ndoshta një qendër kulturore, ndoshta një qendër sportive, ndoshta një qendër komerciale, ndoshta edhe një qendër industriale. Korpusi i madh universitetit e jep këtë lloj vizioni. Në Via Erore me shkollën Dom Nikol Katësor është 2 kilometra, jo më shumë. 2 kilometra është, nuk është më shumë, 2 kilometra. Nuk di se çfarë perspektive ka, sepse nuk kam shlëtuar një projekt që të shikoj, pra nuk kam një informacion për atë, por mendoj, është logjike, për dhe është vendosë atje, ka një perspektiv, është e largët e përshtë e afërt, te do të regoj vetë koha, por, duke që vetëm shkolla si qendër komunitare, pra një qendër në ndërlidhje, ndërmjet komunitetit dhe pjesës intelektuale, apo pjesës e edukimit, është pak. Mendoj që duhet këtë dhe qendra tjera. Pra, mos t'i ngellet thjeshtë, ose durës interesi, mos ngellet një qytet centrist. Por, këtë më shumë qendra,
Duke pasur më shumë qendra, mendoj që edhe integrimi është më i mirë. Dhe qyteti merr frymarrje. Dhe qyteti merr frymarrje. Pra, shkolla Dom Nikoll Kacori është aktualisht qendra shpirtërore dhe qendra intelektuale Shkënetës, por në Shkënet mungon një qendër urbanistike, apo jo? Po. A ekziston teorikisht mundësia nëse bie poshtë versioni i universitetit? A ka ndonjë pjesë që mund të jetë pikërisht zemra i Shkënetës? Para një viti, bashkia e Durrësit, mos gabojmë, së bashku me Bankën e Zhvillimit, kanë bërë studime, piketime, të ndryshme, duke bërë matjet e kotave, gjitha që farë bëjnë ato për projektet e tyre, për që tura rrugët, që fillojnë nga ato strada e Knetës, në formuje rrumullak shkollës. Mendoj që kjo është një filles. Mendoj që. Kam dëgjuar që projekti është imbaruar dhe pritet faza e zbatimit të projektit. Dhe i këtu jam, me informacione, më shumë nuk di. Dhe po arriti kjo fazë, mendoj që dhe fillojnë dhe pjesa tjetër. Sepse, tek semafori i parë, kanë filluar të shtrohen rrugicat, bënë dhe me trotuare. Pra, është faza e parë, ju thash dhe në fillim farën, që si ma në mend, që nuk mund të bëhen gjonat në një ditë. Ekonomia jonë ka qështë. Shqipëria ka qështë. Edhe një shpi zbot për një ditë. Tham që edhe fëmi tani këmi që jashtë që të njëmojmë që binë ndima ekonomike që të rregullojmë ato shpi. Edhe shteti ka nevojë. Edhe buxheti i bashkisë ka nevojë. Pra, të ketë ardhura, të ketë një studim të ri, pra, filloj pastaj, siç ka mëruar edhe rrugët e Durrësit, pastaj do fillojnë edhe rrugët e Knetës. Kjo është mendimi im dhe kjo është logjika, faktikisht, por a presin apo s'presin? A ka nevojë? Normalisht nevoja është imediate. Bardhi, a duken ende reale ato vargjet miqiniane për Shkënetën? A kemi ende lul të vocër apo legjend të Misrit në Shkënet? Jo vetëm Kneta. Jo vetëm Kneta. Po thuj se në periferit e gjithë qyteteve kemi lullat vecër. A i shikojmë në të Kneta. Duke qenë kontakt që do të ditëshëm me fëmijët, jemi dhe mëndshëm, sepse fëmi janë, edhe mund të ngacmë njëri tjetërin, edhe mund të ofendohen, pa mund t'i kërë një ndjej, jo të mirë, jo të këndshme. Fakti është që ne kemi. Pra në Knetë mund shikosh shtresa sociale, flasim gjithmonë ekonomike, të niveleve të ndryshme. Thash, ka nga to që, ka nga buar që kanë ardhë, sepse ndosha kanë jetuar më mirë, t'i ku kanë qenë. Por që për hirë të fëmijëve nuk rikthehen. Por hirë të burrnisë nuk rikthehen. Ka nga to që ndoshta momenti i ka gjetur jo një gjendje të mirë ekonomike. Pra shpenzimet, për shtëpiat, për shumë gjëra tjera, ka gjetur. Ndoshta edhe papunësia. Ndoshta nuk integron dot në tregun e punës, nuk gjen dot punë, sepse janë dhe zanatëve të ndryshme. Pra nuk ka kërkesë për zanatëve të tyre dhe mund të keni problem ekonomik. Pra kemi edhe lulet vetë. A ka raste që familjarë janë penduar, që kanë ardhur dhe janë rikthyer në vendet e origjinës, në qytetet e tjera të Shqipërisë? Nuk e kam parë këtu të arsyeshme. Nuk kemi dialoguar apo që të themi që me gjithmonë janë penduar, por ka momente që në takimet që bëjmë, ka sa thotë, gjatë verës do të hiki. Do të hiki thotë sepse më ka dalë një mundësi thotë që punoj në atë pjesën e pyllit thotë që i kam atë, në pjesën e gurorës që i kam, po diun, apo ka qenë një mirë në fshatin tonë dhe ka hyrë shfrytëzim dhe do të shkojnë punojnë. Ka dhe nga të televizin. Di që ikin nga Durrësi dhe punojnë dhe në Kukës. Ndoshta janë në ndërtim, por që janë hapur si treja, fronte pune dhe shkojnë edhe punojnë. Di që vinë herë një në muaj, vinë herë një javë, vinë dy javë, kanë prindër të cilët shkojnë dhe punojnë. Ka nga ato që shkojnë punojnë edhe në Kosovë. Rikthehen mas dy javësh ose mas një muaj. Pra, ekzistojnë të tilla, por që fakti tregon që nuk rishpërngulen. Pra, duan të qëndrojnë në Durrës, sepse i pëlqen vendi, kuptohet, i pëlqen vendi, dhe hapësirat, perspektivat për fëmijët, ato i shohin me optimizëm, nuk është se i shohin pa optimizëm. Do se kanë qelluar kë ato kjo kohë ose kjo gjendje krize për momentin, por pjesën tjetër shikojnë optimizëm, shikojnë të ardhmen.
Bardhi, folku shqiptar është i jashtëzakonshëm, ju jeni edhe artist, muzikant, jeni marrë me muzikë, por sa ruhen këto doke dhe zakone në ishkëndetën e Durrësit? Dua të them ajo lahuta e famshme e Malsorit, dëgjon tingujt e saj në ishkëndetën e Durrësit, apo polifonia labe, apo nuk dëgjohet më? E, duke qenë pjesë, muzika ka qenë pjesë e rinisë time, unë kam marruar licencë artistikë në Gjinagu, po thuaj që deri në moshë të madhe, kam qenë aktivizuar në Orkestrën Filharmonike të Durrësit. Sot, duke qenë pjesë e shkollës së Knetës, jam munduar në ato projekte tona që kemi të përvitshme, në aktivitete të ndryshme, të fus element krajnor. Pra, fëmijët të ruajnë traditën, folkun e tyre, kuptohet, të gërshetuar, sepse Kneta është një multikultur. Po themi multikultur, pra, bën pjesë në nën kultura tona. Vinë nga Gramshi, vinë nga Elbasani, vinë nga Puka, një diversiteti jashtëzakonshëm që është një aset i madh kulturor. Më bën çudi bashkëpunimi ndërmjet fëmijëve. Kanë një harmoni të jashtëzakonshme ndërmjet njëri tjetrit. Dhe ky harmonizim, ndoshta fëmijët e kanë shumë të thjeshtë për të bashkëpunuar, sa të mëdhenj, por që tregon një tolerancë të jashtëzakonshme, një mirëkuptim të jashtëzakonshëm, dhe janë shumë të etur, i ruajnë me fanatizëm, veshjet e tyre, kemi pas disa projekte në shkollë, që ose dhe të marim në aspektin e, jo vetëm etnografisë, po edhe të muzikës, edhe të lirikës. Pse ju adhë të gatimit, ju bëtë një panajer kulinarie? Atët dhe toja, para 2-3 javësh, që një aktivitet shumë i bukur, më të themi bukur, nuk e kisha pa. Ndoshta në një emision tjetër, që tisha një të disha se si të ndërtoja ndryshe, por thjesht vetë me nxënësit, me nduam, që se cili binte nga një gatim. Pra, flasim që vishë nga gjitha trevat, do të them që një gjë e maniqme. Nuk gjeje një gatim një loj. U befasum edhe si mësus nga një lësh shumë shmëri, po themi, e gatimeve. Duke filluar, që nga perime, zazavatet, reçelat e frutave, përdiun, nga përpunimi drithrave, nga përpunimi mishit i peshkut, e gjitha nga. Ushqime që ne tërsakot nuk i njojmë. Pra, ushqime që ne humanitëm. Dhe televizioni ujë, e ka pasqyro, u shoqëru pasaj me muzikë, me këngë të trevave, me përshëndetje pasaj të aktorëve kërësorë të aktivitetit. Kjo ishte një anë. Para një javë më bëm një qeshorin, para dy javësh, më zgabon, arritëm të talgoj me fëmijët e vegjel, jo me tretur, sepse ajo i takon dhe fëmijëve të fillores, është të ciklit ullët. Kuptohet që krijimet shumica ishin të fëmijëve. Krijimet e vetë fëmijëve, jo të huazura. I kanë recituar në mënyrën më shembullore. Të bindur, jo më shumë mund ne aktorët, po themi regjizorët e këtij aktiviteti, po fëmijët vetë, të lindur ndoshta, për të qenë aq të rregullt për të krijuar një skenë modeste, kuptohet, sepse fëmijë janë. Por që dolin gjë shumë e bukur. Vajza, të cilat në shumë bukur këngët patriotike të trevat të tyre. Emisioni besoj që dhe është transmituar. Është e vërtet. Që diçka shumë. Faktikisht emisionet e tila në shkollë, në si grupune, ose projektit të tila kemi realizuar. Pak të në tokë 4-5 vjetë që unë jam atje, kam realizuar gjdo vitë. Qoftë në fesat e nëndorit, qoftë në Krishtlindje, qoftë në një qershorin, edhe 7 marsin, që janë evenimente, pra që imbledhen fëmijët, jenë të tila, nuk janë pasyruar nga televizionet, por që atje kanë qenë realizuara në mënyrën perfekte. Zoti, gjata po mërim në fund të minutazhit të Meridian 19, në syrë një arsimtari, cilë është mesazhi që ju do në të jepni për mes të dison? Do të thoja, ndoshta pak në thojza,
Po para gjykus, jetoni pak në atë zonë, afroni me ato njerës, bizetoni me ato njerës, qani pak halët me ato njerës, dhe do shikoni që janë njerës me vlerat e jashtëzakonshme. Njerës tepër vital, shumë të dashur, shumë të komunikushëm, njerës që duan arsimin, njerës që duan qytetërimin. Vërtet një mesazh i jashtëzakonshëm të gjitha për skeptikët, apo jo, zoti Gjata. Unë të falenderoj sinqerisht që ishit pjesë e Meridian 19. Faleminderit dhe juve për ftesën. Do jemi lumtur edhe të vi prapë. Sigurisht, do të ishkëndet do të jetë një temë e gjerë dhe do trajtohet edhe në muajt e ardhshëm, sigurisht do të jeni ftuar madje edhe në një panel me persona dhe të ftuar të tjerë. Të nderuar teleshikues, ishte ky fundi i minutazhit të emisionit tonë. Do të ritakohemi të ditën e ardhshme. Deri atëherë, miropafshim.